Dhe të dashur Miq, kështu rikëtujem sërish në studio për të vazhduar edhe me pjesën më të rëndësishme të emisionit kuptohet, me pjesën e tëftuarit. Sot do flasim për karirën e bujshme në muzikë si dhe për kontributin e dhenë në shëqin kulturore artistike, Gjeradin Zeqiri, që tani më nga viti 2015 -20, drejton këtë shëqri shumë të rëndësishme për të tovarët, por edhe për gjithë shqiptarët do kësha thënë. Pra me mua në studio, profesori i ndërruar i muzikës, që do e prezentoj me shumë kënaci para juve, pas disa ftes disave të bëra, u bë në fund që të jemi këtu bashkë, së bashku. Jeton Pustina, përshëndetje ndërruar dhe mirë se në ardhët. Falim derit për ftesën Aida dhe ku martë me të më matë marë. Keni qenë një aftë i angazhuar e di që pas disa tentimeve, por ja që uh, vazhdimisht nuk në keni refuzuar, dhe më tha uh, në bas të angazhimeve të shumë që i keni ditore, duke marë parasyrë se jeni uh, profesor në shkollën e mesme të muzikës të të, të, të tovës, uh, normalisht e keni edhe angazhime të tjera, drejtoni edhe uh, këtë qëqëri kulturore artistike shumë të rëndësishme për neve shqiptarët. Uh, Atëher fillimisht do doja të njës me historikun e Gjeladin Zeqirin, pasi që ës sa do doja që ju rikthej, kudon brafa. Shqoqëria Gjeladin Zekiri është shqoqëria më e vjetër e shqiptarëve më të gjonis. Zanafilën e ka si dek e organizatës patriotike Besa e themeluar në vitin 1935 në Tetov. Në fakt, ajo organizat i ka ngërthy ardashësit, njerëzit të cilët kanë deshtë të kontribujnë në uh, arsimimin edhe të populatës, por aty janë ba edhe organizimet të ndryshme patriotike të cilët kanë pas përqëllim të E ngritjen e vetdijes tek shqiptarët, por edhe qëllimet historike të cilat kanë pas shqiptarët që të jenë në një shtet të përbashkët. Mirpo, në të njëjtën kohë aty është kultivu ose është, është ak, ka ka qenë aktive edhe në sferën e aktiviteteve kulturore të kohës, nuk kanë qenë shumë të mëdhaja, mirë po aty ka qenë zanafila. Me kalimin e kohës, në vitin 1923, në luftën në periudën e luftës botërore, në fakt e njëta organizat e ndryshon e emrin bëhet rinia shqiptare. Dhe pas si vendohet një sistem tjetër në shtetin e përbashkët të atë koshëm të cilët i kanë pas popujt, e merë emrin në vitin 1929, shëqëria Gjiradin Zekiri. Në fakt është shëqëri me tradit nëbi 80 vjeçare. Dhe shëqëri e cila është sinonim i kulturës të tovare, Kali dhe jo vetëm të tovare, por shëqëri e cila i ka bëllë vizjet kulturore, patriotike, arsimore në periudat të ndryshme të funksion Në fakt, pas vitit 25, me mbarimin e luftës, institucioni i vetëm shqiptarë në qytetin e Tetovës ka qenë shëqëria Gjeradin Zekiri, si që kanë qenë në shkup e Minduraku, Ibe Palikuqi dhe në Kumanov, Bajram Shabani. Uhum. Kanë qenë ato fryma lëvizje shpopulore, të cilët në ato kushtet dhe në ato rethana janë munduar që të, sa do të, të japi një kontribut dhe të mbajnë gjallë frimën shqiptare. Unë një një knasi të jash zakonshme që u theki këtë shëqëri dhe që jam rrit në këtë shëqëri. Në fakt, vjet e festova 30 djetarin tim të jetës aktive artistike në shëqërin Gjeradin Zekiri. Kam filluar si fëmi artist në shfaqe për fëmi, në incizime televizive fillimet të cilës i kemi pas në, në televizionin tuaj, në klubin e fëmive të lumëtur, në drama televizive të cilat po ashtu sigurisht janë në arhivin tuaj, kam vazhduar si kitarist, basist, antari korit, e, i grupit këngve qëtare, dirigent i korit, dirigent i orkestrës, u theqës artistik dhe në fund edhe kryetari shëqërisë Gjeradin Zekiri. Përveç meje, aty funksionon një grup i math për momentin i njerëzve ardashës dhe që vazhdojnë të kontribojnë. Unë sigurisht mund duke ma shumë për të gjithë, sepse ashtu e kam edhe profesionin por edhe pozicionin, mirë po kontributi është i të gjithëve. Në fakt të gjithëve të varët një e në krenar me shëqërin në gjithëve. Um, thoni, kush ka qenë do shta edhe iniciator ju që t'je ja një pjesë e kësaj shëqërije, që nga filimi, tha që, që nga fëmiria dhe me thani një piesë, e një pjesë e kësaj shëqërije. Uh, kanë qenë ata prinderit, ndo shta që kanë qenë edhe uh, shtylla ose shtysa jote për qenë pjesë e kulturës, do kësha të tënë? Unë rrjet nga një familje me tradit shumë të gjatë kulturore për dhe asimore. Indjeri prindim ka qenë profesori Gjusë Shqipe, mirë po në shpirt artist, aktor, amator, një ndër piktorët më të mirë që i ka pas qyteti, ardashës i jeshtë zakonshëm dhe një ndër iniciatorët e themelimit të teatrit të të tovës. Dokumentet e para të teatrit të të tovës janë sot e kse ditë në shpinë time edhe prindim ka qenë valtar në shëqërin Gjeradin Zekiri, mm. si ka qenë edhe në naime valtare. Edhe gjyshja ime ka qenë antare e kryesis të Gjeradin Zekirit, ndërsa gjyshja im poeti e të i njoftë rindjeri në gjatë pustina, ka qenë u theqës i seksionit të letërsis në kryesis, Shoqërinë e Gjadenzëtirit. Në fakt shoqërit kanë funksionuar në seksione të ndryshme edhe vlau im ka qenë antar i xhedin Zekirit, edhe axha sekretar uh, 40 vjet, edhe vajzat e axhës, edhe e tërë familja ime, si shumë familje të respektuara të qytetit e kanë bajt gjallë këtë shoqëri. Qëtë në fakt, në këtë shoqëri qëtë qëtë për herë të parë kanë dalë vajzat në skenë në kohrat më të hershme, ku ka qenë një absurditet i madh që vajzat të delin në skenë ose vajzat të luhet një shfaqje. Shfaqen e parë është lujtë në Konakun Paloshi në qytetin e Tetovës, me thanë në vitet e dy ta E është një histori e shumë e gjërë edhe shumë e madhe që edhe 2-3 emisione nuk do të mund të i tregojmë të gjitha. Dhe, shoqëria e Xhedin vazhdon ta mbajë atë frymën e pastër qytetare në qytetin e Tetas. Ashtu do isha ndërlidhem. Kur bëjmë një krahasim ndoshta vitet e 40-as, siç e thatë edhe ju edhe tani viti i 2022, sa ka dallime në ekipin tuaj, domethënë sa është sa është zgjeruar ndër vite? Sa i përket tani aspektit organizativ dhe artistik, ne jemi në nivel shumë më të lartë se sa gjeneratat që e kanë udhëheq para neve. Jo se ne jemi më të mira, por kushtet i kemi të tilla se në fakt ne tani jemi të gjithë profesionistë. Unë në orkestër i kam të gjithë nxënës dhe studentë të shkollës së muzikës. Këngëtarët janë të gjithë të diplomuar solo këngëtar. Valtarët janë të gjithë që i kemi rrit në atë shoqëri. Në fakt, ky brum i tanishëm, as që krahasohet me brumët që kanë uh, kaluar më më pas përparshme. Mm -hmm. Mirë po vlera e tyre neve është shumë më ma e madhe sepse ato kanë funksionuar dhe kanë dhënë kontribut në kohra shumë të vështira. Më bështira, Ata të i kanë vënduar ato themelet e forta që tani ne ngrem institucione dhe krenohemi me punën që e bëjmë. Ë uh, të gjitha gjeneratat që kanë kontribuar në shoqërinë Xhelaldin Zeqiri e kanë i kanë meritat e veta. Veçanarisht ato që e kanë fillu, dhe ata që e kanë utheq në periudhat ku kanë qenë edhe halë në sy edhe për sistemin, sepse shëqëria gjëretin zekiri disa herë e ka ndërprej aktivitetin e vetë për arsye se nuk i është për shtatë sistemi të atërshë mund të imaginoj. Uh, sa ju kanë dimuar juve profesioni, dhe më thamë me qënë se jeni edhe profesori muzikës në shkollën e mesme atë uh, të tovës, për qenë do shta pjese uh, kësaj shtëpje? po sigurisht është ajo është elementi kryesor, sepse jam edhe profesionist i kësaj punës, por edhe e dua artin në përgjithësi. Dhe atë mundohem ta mbjelli edhe të nxënësit e mi, sepse kjo punë duhet të ketë vazhdimsi. Vet nuk mund bësh asgjë, por ajo është elementi kryesor dhe Xhelalin Zeqiri në fakt u ka dhënë shumë hapësir artistëve të rinj për ta shfaqur talentin dhe për t'i treguar publikut se me të vërtet ato vlejnë. Aktivitetet tona kanë masivitet të math, në koncertet tona ka shumë publik, ne kemi ftesa edhe për televizioneve të ndryshme ku me të vërtetë na shojnë një numër të madh, i madh i shiqësuesve në manifestimet kryesore të Republikës Shqipëris kulturore dhe të Kosovës ne jemi ndër shoqënitë e, para që na përzgjedhin, kështu që i kemi bëu ato lidhjet, artistët i kemi niveli artistik është i, i kënaqshëm, Normal që do njëherë pengesat janë më të mlaj ato të aspektit financiar, por kur ka dëshirë, faktikisht të gjitha bërë. ka jetë, po. Cilat janë këto aktivitetet tradicionale që ishë në një gjithë do Aktivitetet tradicionale i kemi 7 marsin ditën e mësusit, 22, marsin, mars, 22 nëntorin ditën e alfabetit dhe festën tonë komtare. Këtojnë tre datat të cilat janë të ngujitura thellë në uh, sistemin organizativ të shëqërisë tonë. Jashtë këtyre kemi edhe shumë të tjera, uthtime, koncerte, e, prezentime, promovime, fotosesione me tesha komtare, në basi kemi edhe shumë, edhe aje aspekt, në atë aspekt kemi punu, dhe brenda vitit besoj që gjdoher e arim numrin 30 të aktiviteteve. Ja, vetëm tani sa dë mbaron mui Ramazanit, në minjer me 6 maj kemi koncert në Kërqov, me 7... E, 13 maj në Saraj, me 13 maj në Rahovec, duhet ta konfirmojmë datën gostivar në treftesa kemi prej Shqipërisë, treftesa kemi prej Kosovës dhe e, normal që do kemi edhe një festival ndërkombëtar. Domethënë jemi shoqëri që na kërkojnë dhe na duan të na ta mirë. Dhe jeni vazhdimisht edhe të shpërblujër për punën që bëni, sepse normalisht që kur merë edhe do shta feedback nga festivalet apo qofshin edhe koncertet organizimet të ndryshme, normalisht që edhe motivi shtote edhe tek pjestarët e kësa që Sigurisht, që një. Sigurisht, nuk ka festival, <laughs> ose ndonjë gardët a kisha qojtur, në qovë se ne nuk kemi ndonjë shmim, ose si këntarë më të mirë, ose orke... orkesër më të mirë në më kudo që i edhe valtarat i kemi dhe shumë chtyla. mirë. Dje qëtylla. Dhe e, gjdo herë, gjdo të shmim, gjdo mirë njohje, është një një kurajo, një përkrahje madhe për artisët e ri, sepse ato i androjnë ato gjerat. Pa dushim. E, inderuar keni qenë kontribuës dhe pjesmarës jurije në shumë festivalet të vendit. E, sa me ndoni se mungojnë të këne kritikat e muzikës? Unë mendoj se shumë mungojnë kritikat e muzikës. Në fakt mund të mos kemi edhe hiqë, për arsye se derisa në shtyp në shtypin ditor në mediumet tona nuk i shohim kritikat e muzikës, në fakt aty çdo kush mund luje dhe bale. Se, të luajë edhe valle. Sikurse të funksiononte ky aspekt ashtu siç duhet, normal edhe ato njerëzit që merren me organizime të tilla, por edhe që e kanë profesion artin, do të silleshin më ndryshe ose do të ishin më të kujdesshëm. Unë e bëj krahasimin me atë që ndodh në Shqipëri dhe në Kosovë në Shqipëri dhe në Kosovë ka edhe portale që meren vetëm me pu, vetëm për kritik artistike. Ka njerëz, ka emisione të cilët nonstop çdo javë ke debate për kulturë, debate për gjëra të tilla dhe sigurisht është një element kryesor i cili e ngrit nivelin në përgjithësi. Për fat të keq të ne mungojnë mungojnë sepse nuk shofi mas shkrimi, nuk shofi mas emisionet. të Më ndoni se mungojnë edhe kuadrot të tila ose ku qëndron ndronë probleme? E, tani, e, kuadrot ne gjdojër kemi pas munges të kuadrove të tila, tani ka generatat të reja të cilve nuk u jepe që pa por është puna se edhe ato, edhe atyre u mungon guzimi, mm -hmm, se ka dy elemente në fakt. E, tani, e, dalin kuadrot të deficit deficitare të cilët neve nga kanë munguar shumë i kemi qoftë në instrumente, qoftë në drejtime tjera, por ka edhe që e mbarojnë muzikologjin ku bën pjesë edhe kritika artistike aty, por pavarësisht nuk do të them se ta kishe mbaruar atë drejtim, ti mund të jesh edhe ta kishe mbaruar edhe e, drejtimin e përgjithshëm, po edhe kompozitor, edhe dirigjent, çdo kush si çdo profesionist mund ta bën kritikën artistike. Por për fat të keq të ne mungojnë. Bën shumë manifestime, bëhen shumë organizime dhe asgjë pas asaj nuk shkruhet ose nuk del dikush thotë që kjo, kjo edhe ja vleti ishte diçka e mirë, nuk do, me do negative, të them që kritika duhet të jetë negative. ka edhe po. pozitive, se këtu kanë ndodhur edhe të shumë gjëra të mira, por nuk dëgjoj zëri. Për të keqë, le flasim pak, fokusohemi pak edhe për qytetin e Tetovë. Sa mjaftu është uh, vlen, do kisha atën, dhe është e hapur kultura në Tetovë? Sa ka organizimet të tila që janë në, në nevojtët qytetarve? Tanit ju them që unë gati 12 vjetë kam qenë u i kulturës në komunën e Tetovës, si oh. drejtar kulturë, edhe mund të them me një mburje të madhe, sepse mundet që këto vite të tovë arriti tjetë krye qendra e kulturës, për unë do të arsjetoj atëpse. Në të tovë u uh, të organizuan, fakt filluan që të organizuan dy manifestime shumë të ndaje kulturare uh, të cilat ne i quajtëm agenda. Vera e kulturës të tovare, që organizoeshte një muaj, komplet një muaj vere, dhe të tova feson nëntorin për sëri një muaj të, të... të nëntorin po në varsish që ne kemi përkra edhe festivalit të finansuara edhe nga Ministri e Kulturës, po ne që kemi qenë bashkë organizator. Në fakt, brenda vitit ka pas shumë aktivitete kulturore. Dhe këtu duhet të dalë, se në aktivitetet tona, Mysafir të përhershëm kanë qenë institucionet më të mëdhaja kulturore në barë Shqiptare, Teatri operës dhe Baletit nga Republika Shqipënis, Filarmonie Kosovës, Baleti Komtari Kosovës, Teatrot Komtare, Ansambli Shota, ansambli popullor i Republikës Shqipënis, orkestra Ibrahim Madhi, Akademisë Arteve, teatrët e qyteteve shqiptare. Një ndër aktivitetet më kryesore ka qenë festivali i këngës qytetare të uta, festival me tradit në 15 vjeqare, ku grupet, qendrat kulturore, artistet më eminin të këngës popullore ka qenë. Kemi pas organizime edhe të operave, edhe të baleteve, edhe të muzikës serioze, emra si invamula, shkëllzendoli, ë uh, mos flasim në qendër ku mblidhen mbi 15000 veta albanë skënderaj elvana gjatës së fakt duhet të gjithat i përfshijmë për eh uh, shijen e të gjithëve. Dhe 8 vite Tetova ka qenë epicentër e kulturës dhe për këtë ndjejm krenar se unë kam qenë një ndër ideatorët e këtyre organizimeve dhe realizatorët. Mirpo realizimi është bë nga një grup shumë i madh i njerëzve të cilët lanë një nishan në qytetin e Tetovës. Shpresojmë që këto organizime të vazhdojnë me udhëtsin e re, normal ka ndryshime shuhen. pa politike, vijnë edhe njerëz të rinj, kjo është shumë normale dhe do të kisha pas dëshirë që këto tradita kaq të bukurat qytetit tonë të vazhdojnë. Uh, sidomos, uh, këto tradita që janë të shënuar, am, uh, si që thadë, më thanë, në gushti dhe në nëntori, sepse dhije që në gushti dhe gurbeqarët i kemi, dhe edhe ata ka nevoj të shojnë diska të bukur, edhe ata ka nevoj për një kultur uh, të qytetarëve të të tovës, dhe sigurisht edhe nëntori, me qënëse dhije që festat e nëntorit nëntori të janë tonët. A <laughs> ju bo normalitet, ma kur vishin gurbeqarët, e dishin se një muj mujtit do të kenë aktivitete kulturore në qytetin e Dëtavës. Dhe qyteti ishte në lëvizje të përhershme, për një muaj. Me... Qëfar do ketë sot, qëfar do ketë nëjësër? Po, absolutisht, agendat e kishim para prakisht të përgatitura, ishë përndanim dhe gjdo kush kishte informacione se qka do të ndohë. Po, inderuar, uh, flasim pak edhe për zhvillimin e muzikës shqiptare në dërvite. Si e vlerësoni ju s'kene në shqiptare të muzikës e sot shme? Uh, në fakt, do të kisha thanë se ka lëvizje pozitive me dhe ka lëvizje pozitive, ne nuk jemi niveli i Shqipnis dhe i Kosovës, mirë po ka lëvizje pozitive nga aspekti se tani kemi kompozitorët tonë, kemi dirigentët tonë, kemi instrumentistët tonë të cilët në kanë munguar dhe s'kemi pas 2-3, tani kemi me një bolok të madhë, kemi solo këngëtarët tonë, kemi etnë muzikolog të diplomuar, kemi muzikolog të diplomuar, kemi profesor të gjitha shkollat tonë atë muzikës, kanë tani profesionist të cilët japin mësimi. Jo më përpara si ka qenë një arsimtari lëndës tjetër, e ka dhanë lëndën e muzikës. E tani është bo një bazament shumë i mirë për të ndërtu e ardhme, e, e ardhme, e duhur, ashtu si e duhum ne, se i përket qështjes muzikore. Tani u themelua ansambli këngëve dhe vallëve shqiptare në Maqedoni dhe është një arritje jashtëzakonshme për shqiptarët ma, e Maqedonisë kemi marrë iniciativën ta themelojmë edhe një orkestër profesionist. A do ta quajmë filharmoni, a do ta quajmë big band, a do ta quajmë orkestër gjysmë simfonike, ne kemi marrë si iniciativë. Çdo qytet shqiptar tani ka teatrit e vet, ka galeritë e vet. Në Shkup është themeluar edhe e teatri i fëmijëve. paralelisht asaj që është një teatrë të madh vjetra dhe më me traditë që e kemi teatrin e shqiptar. Ë kështu me radh në Tetov Galeria Arteve, është ndërtojët qendra për kulturë e re, ndërtojët teatri e ri, biblioteka e re, me vënez për po ndërtojën, e kemi në Gostivarë disa institucione, u hape dhe teatri i Gostivarit. Në fakt, tani ne kemi filluar të ndjejmë atë se mund të bëjmë diçka edhe vetë. Edhe sigurisht që ka një zhvillim, por shumë i vonuar në krasim me ato që i kemi përreth. Por lëvizën nga e mirë. Pa. Dhe uh, kur bëjmë një krasi me Kosovën dhe Shqiprin Ndër vite, sigurisht që uh, ndoshta dhe vite më herët, Mezi kemi pritur që të organizohet një festivali tilë, që të mblidhe me sa do pak një një një, një kulturore, sa do që tjetë e vogull ose në përmasa më të mdaja, unë mendoj që viteve të fundit, si do mos dhe vjetorin e fundit, uh, kam jaftu është me dhe një kulturore që realizohen si do mos në qytetin e të tovës, po se po, por edhe pa. në shkup, mire tha që uh, tani kemi edhe galer Nacionale që drejtojt nga një shqiptare dhe vazhdimisht ka ekspozita që uh, organizon. Por, uh, muzika klasike, sa, sa ka vend të ne, sa është zhvilluar mjaftueshëm? Unë do të kisha thonë që nuk është zhvilluar mjaftueshëm për arsyese. Nëse e bëjmë me përkindje të gjitha... Arti më shumë e muzika më pak, për shëmbo. Shife, do të kisha thonë, në base të thonë troç, edhe nuk kemi shumë publik të edukuar në, mm -hmm. në numër për muzikan seriose. Dhe me thonë, edhe ajo muzikë që për mu është kulminacioni i muzikës, dhe me thonë, dhe aty duhet të investojmë të gjithë, bile fmi i të i dërgëm të gjithë në shkolla muzike, jo për të bërë të gjithë profesionistë, po për, ha, ha. për shume, ja të marrë një kulturë të përgjithë shumë. për të marrë një kulturë përgjithshme që e fëmiu të dihet që shkon edhe vetë të ndigjon një koncert muzikës serioze. Nuk është niveli i kënaqshëm, edhe pse ka organizime. Ka pas edhe nga ish drejtoresha Sermine Purini, e cila në mënyrë të jashtëzakonshme e ka u qendrën informative kulturore. Në këtë rast e përshëndes edhe drejtoreshën Dita, e cila është shembull se si u thiqet një institucion kulturor. Nuk e diskutoj atë punë. Ka, do me thanë, lëvizje, por nuk është në nivelin e kënaqëm, që për shembul, ne të mësojemi që njerë njavët dalin familjarisht të shkëm një koncert edhe... Enda së arritur atë. të dëgjëm një koncert në muzikën e, klasike ose serioze. Në fakt, ne shkojmë mirë po në thrasin, ka dy 3 herë në telefon, hajde një, se unë e kompëson të koncertin, hajde një, hajde një, dhe e sala dojysh minim 20-30 mijë 30, 30 veta. 30 veta. 20-30 veta. Ndërsa, ka pas raste kur edhe politika ka organizu manifestimet e saja politike. me politike, por me orkestra të mbëdhaja uh, simfonike, sala ka kënë full, por 80% se kanë koptuat muzikë fakt. Po, do të thonë ky është realiteti, duhet ta flasim për të ecë përpara, se ne kemi shumë përparim si shqiptar në Maqedoni. Shumë çështje kanë lëviz. Por ti themi disa gjëra troç për të lëvizë të më shumë. Pa dyshim. Uh, si pra në edhe muzika Shqipe në përskenat botërore, sepse uh, se vitet e fundit uh, është në gjallë duke, duke nga prezentuar ndoshta në mënyra në më të mirë ose dinjitoze edhe disa këngtare Shqiptare në përbotë. Muzika shqiptare në aspektin e asaj tradicionale pranohet shumë mirë. Mendoni ka se kam para gjykime ndaj nesh ose jo? Jo, ja? nuk ka para gjykime. Unë e kam shëtit mundet me shëqërin Gjadin Zekiri krejt e Europën, në festivalet ma presi jo që kemi qenë, dhe gjdo her folklori jonë dhe veshjet tona, kolorit jonë, kalanë mbresat e jashtë zakonshme të publiku, tek publiku europian. Por edhe balkanikë. As kush, as nuk e para gjykonë gjëja që është e bukur, e bukur duket. Dhe unë u them edhe nxënësve, të cilët mësojnë edhe instrumente, edhe i përkushtohen muzikës serioze që është shumë mirë, mirë po kur të shkoni në Vjen ta luni Beethovenin ose në Gjermani, ata ato e kanë dëgju 7-8 gjenerata dhe normal që i do të përgëzojnë dhe u vjen mirë. Mirë po, kur shkoni me diçka tradicionale të uajen dhe ju do kërkoni pjesë për pianët kompozitarve shqiptarë, ku jonë aty edhe elementet tona, për ato do jetë dy të reherë ma e kanëshme dhe ma e bukur. Pa tjetër. A, të rikëthejmi pak flasim të ajo pjesa që ju e kaloni ditën do shtanë pjesën matë madhe të ditës në si tuaj, shkolla e mesme e muzikës. Si është realisht të punosh me në zënë si të sotëm dhe sa e duan ata muzikan? është një knatësi e jashtë zakonshme të punojsh me nëzanës të muzikës. Unë uh, i bëj si mjet 20 vjet që punojnë shkollën e muzikës dhe kam pas lëvizje, qoft në shkup, qoft uh, në tetov, kam pas pozicione tjera, por asë njerë nuk e kam lanë shkollën e muzikës. Ku do që i kam shku, përse rë jëmë këthy aty. Edhe me mëndoj që i gjoherë do të vazhdojnë për punë. Dhe jo rastisht të thash, pjesën në të madhe se <laughs> ti të se kal kemi fëmi të, të cilët e duan muzikën edhe fëmi të cilët uh, gjdoher kërkojnë që tjenë e skenës ose aktiviteteve të cilët duken. Normal që teknologjia e bënd veten, fëmit janë shumë mat informuar, dënjere dhe mat lazruar, por varet edhe për projesorit ose arsimtarit, se si sillet me to edhe qartë pozicioni i ka nga ndajtyreve. Por për gjithësi fëmit janë shumë të mirë. Sa mirë. Si që ndronë edhe bashkëpunimi me prindrit, me qënë se uh, sigurisht që muzika nuk është një profesion i përgjithë shëmë si kurse gjimnazit themi, dhe, dhe normalisht uh, për, të, për të vendosur një prind që ta dërgonë në fëmijo në shkullë të muzikës, duhet i kemë ndoshta edhe uh, disa tipare, apo ja? Absolutisht. Kushti kryesorot tjetë i talentuar dhe edhe më kryesorit tjetë punëtorë. Ne kemi një letësim tani, sepse aty e kemi edhe shkallon fillore edhe të mesme. Dhe 90% të nëzansi dhe hmm, vësi i njofim nga filloria dhe kemi kontaktet vazhdojshme edhe me, me arsimtarët të cilët punojnë aty edhe informacionet, sepse këto nëzansi ja vlejnë tjenë tuk, të janë të talentuar, vajza është punëtore, gjali është punëtore, dhe ajo në ndihmon shumë. Me thanë, në shumë të zanës, ne i marim nga shkolla filore dhe i kemi në shkollët në mesme, që është një letësim për ne. Por, e, normal që e, një rol të rëndësishëm luajnë edhe prinderit. Ata janë elementi kryesor të cjetë undimojnë dhe i shtyjnë më shumë fëmite tyre që të vazhdojnë. Në qovë se nuk e ke përkrahjen e prinderve, atër në fakt nuk e ke përkrahjen edhe të askujtë. Por, edhe ma e mirësh, kur është bashkëpunimi i prinderve dhe ne si arsimtarë që aty, dhe normal që të gjitha elementet kur përputhen në një vend, suksesi është i pashmash. Pa dushim. Uh, Inderuar ishte këna që të flasim për uh, karjerën të ndër briljante, uh, do kësha thënë në muzikë dhe kultur për gjithësisht, por para së ta përmbyllim këtë bisejt, uh, du është të përgjedhës aty tre pyetje, që janë jashtë profesionit, është surpriz për gjithë dëmisa firë, <laughs> uh, jo që ka të bëjt diçka në profesionit, thjesht janë pyetje personale. Mirë, një nga një. Një nga një. <laughs> talenti që pësëdoni dhe që nuk e keni zbuluar të këtë tjerët. Unë më se... Existon dhe se... një talent i pëshejur të kjo? Existon, <laughs> existon talenti i gazetarit. Vërtet? Po. E, Ose dhe u theksi të ndërgjë e mësionit. U binda, në në mituta, u binda. <laughs> nuk e kam thonë këtë për ertë pare, thonë, po me të vërtet besoj që i plëcoj disa kushte për kjenë gazetarë ose u theqës e misionë. Kjeni oratorit të plëtë fuqishme. <laughs> Shkoj me pyetje në tjetër. Ushqimi i preferuar, makaronat. <laughs> I të seki vetëm makaronat Se jo shpagetat, makaronat Në me thonë, jo pastat në jo përgjësi Vete makaronat, makaronat <laughs> Okej. Okay edhe e treta. Moto e shpecifike që të ndihmon të ecësh para. Unë nuk kom dhe një moto specifike që e kom gjdoher për para dhe më thotë hecës për para, po në mentalitet jam i til, që nuk dorzojmë asë njëher, uh -huh. ose ndë njëher, aqë shumë më vjen puna që të kem dhe një lodhje, ose iras kapitur, do të kisha thonë, në mramje e mendoj, ej, mjaft ishe ma kjo punë, po unë mund të bëjë dhe tjetër gjo, mund të merem edhe me tjetër segment, Kur zgjoj në mëngjes, thamë, ja, për sërri <gjohem> e vazhdi rrugë. Sa mirë, nuk dorëzoj e një ledë, me thamë. Unë ju falendroj shumë që bët pjesë e ritmi ditës, me të vërtit ishte këna si që t'indajmë këto minuta së bashku, ju presim pra për gjdori situajan personale, por sigurisht edhe uh, si pjesë e uh, shëshëris kulturore Gjeladin Zeqiri, ju roj shumë suksese edhe juve si ekip, por edhe juve personalisht si profesor i muzikës. Falimderit ishte këna si e jash zakonshme t'isha sotë të. të, të. Falem dhe rëtë juve. A të nëmishtë të dashur, ne këtu të da përmbyllim këtë biset një aftë të kanëshme me profesorin e muzikës jetën pustina, duke shpresuar që keni marrë edhe ju informacione të sakta dhe keni kaluar mirë në këtë minutash qoftë të qoft, qoft, keni qëndruar në përshëpituaja apo ku do që keni qenë. Ne bëjmë një të shumë të shkurtur me një pikë muzikore për të rikëtyrë prapë në studio dhe për të vazhduar edhe më të emisionin që me ne.